Elton, të përshëndes, veç detit fantastik që ofron jugu i Shqipërisë, që ofron Vlora, ka pashtu edhe monumente historike me pesht shumë të madhe, për cilët të huaj turistët kanë treguar interes. Çfarë vizitojnë ata konkretisht? Kjo është e vërtet, duket se të paktën në vitet e fundit, por edhe gjatë këtij sezoni turistik, është rritur interesi edhe për turizmin kulturor në qytetin e Vlorës. Veç Muzeu të Pavarësisë, i cili gjatë viteve të shkuara ka qenë edhe pika kryesore e vizitave nga turistët vendas apo të huaj, tashmë në Vlorë janë edhe dy muze të tjerë, të cilët kanë qenë edhe vitet e kaluara, por është shfaqur një interes më i rritur, nëse mund të themi, gjatë këtij sezoni turistik, siç është Muzeu Historik dhe Muzeu Etnografik në qytetin e Vlorës. Në muzeun historik, mund të themi që janë ekspozuar për herë të parë edhe dy objekte të cilat të paktën sipas informacioneve të para, sepse pritet certifikimi i tyre, i datojnë në shekullin e dytë pas erës sonë, pra pas Krishtit, të cilat vinë për herë të parë në muzeun historik, ndërsa së shpejti në muzeun etnografik do të jenë edhe kostumet popullore të fshatit Nar, të cilat ekspozohen për herë të parë, janë kostume të viteve të vjetra, të cilat do të qëndrojnë në muzeun etnografik. Ndërkohë referuar orarit të muzeut, ai do të funksionojë ndryshe nga pjesë të tjera të vitit, edhe gjatë orareve të mbasdites do të ketë do të jenë të hapura për turistët, kryesisht ata të huaj, ndërkohë që drejtori apo përgjegjësi i Muzeut Historik dhe Etnografik në Vlorë ka theksuar se këtë vit janë parë turistë nga Spanja, por ai që nëse mund të themi ishte veçantë edhe turistë ardhur edhe nga Azia e Largët. Pra, ka nga turist nga shumë vende të botës, cilë në kojnë të njojnë historinë, por dhe etnografinë e qytetit të Vlorës. E kuptojnë. Ndërkohë, Elton, ti ke marrë një intervistë dhe përgjegjësin e Muzeut Historik në Vlorë, le ta ndjekim në këto momente. Këta muze funksionojnë me orarin e Ministrisë së Kulturës, cilët është një orar unik për të gjithë Shqipërinë, dhe në orarin e mbasdites kemi fashën e dytë, për cilat ne i mbajmë hapur deri në orën 19, edhe më mbrapa nëse ka vizitor. Kjo është një lloj zgjidhjeje që ne i japim atyre njerëzve për të shuar kurreshtjen, për të parë identitetin ton, për të cilën neve krenohemi dhe kemi objekte origjinale. Ne her pas here i ndryshojmë objekte të cilët ekspozojmë për të rritur sa më shumë kurreshtjen dhe për të vizituar sa më shpesh dhe njerëz të cilët vinë për herë të dytë dhe më mbrapa për herë të tretë. Janë disa objekte arkeologjie, është një statuje gjetur në stel varje gjetur në Tragjas, e cila është futur në fondin arkivor të muzeut, e cila edhe është ekspozuar në katin e parë, në pavionin e parë të muzeut arkeologjik. Ka objekte të tjera në New York të gjetura gjatë ekspeditës së vitit 2009 më mbrapa në xhirin e Vlorës, dhe këto ekspozohen për herë të parë dhe dëshmojnë që ende neve kemi hapësira të shumta për të gjetur dhe për të ekspozuar objekte të ndryshme. Vizitorët janë në treva të ndryshme të Shqipërisë, por kemi një numër konsiderueshëm vizitorëve të huaj. Ne mund të evidentojmë si vjet vizitor nga Spanja, vizitor nga Portugalia, vizitor nga Azia Jugrindore dhe Jugore, të cilët dëshmojnë për hapësira të shumta që krijon Shqipëria për këtë kategori shoqërore të cilët vizitojnë vendin tonë. Mirë, Elton, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Vlora. Faleminderit juve. Faleminderit, Elton Nika.